Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Është paracaktuar, Gjesti do braktisë sonte shtëpinë e famshme. Banori i shtëpisë më të famshme të momentit të VIP-ave, Gjesti mbetet mes personazheve më të komentuara të formatit. Plot njerëz janë të bindur se Gjesti do lërë sot shtëpinë e famshme gjatë spektaklit të Prime-it. Lidhur me këtë në një intervistë, Liberta Spahiu është shprehur me disa detaje ekskluzive. Më shumë ai tregon bashkë me uh, Libertën, dy gazetarët e njohur kosovarë, tregojnë që çdo gjë është e paracaktuar dhe pikërisht sonte Gjesti do vendosë të lërë shtëpinë vullnetarisht.